se mos ka mendoj që sa. A unë shpresoj. A për respektin me më kam më shumë me mishë me shpirt kam më shumë me më çka kam më shumë. Edhe unë ç'është pa. Jekoni gjendje të keqe javën e kaluar, të kom natë na herë të ndat. Po faleminderit. Jo më nu me ta kalu sa do pak, po a pet badjava i ke pas ti ato tuja ta vëdin. A pet. Po boll mas ti kom largu 5 minuta. Po, ballo kom për ti. Ball de po. Po shtafa. Kresnike gjithmonë kimë pas ti. Nga të vetës, si për të mirën, si për të keqën. Qa ta e posta shpreta se je të është nështë të se këtë pas për keqën. Mos tanin, heqë albios, vazhdo, mirë je, veç është të vazhdo. Sepse kam edhe një problem biliarditit a iglit, ja këmë të regu. Heqë mos tanin, qa do që të ki, mund ki këto. Se kam një dinim atje, në Austri, 5.000 euro, që jam ka shtresu shumë. Se... Kalon edhe ajo. Përshat, edhe këto po që e më ka shtresu mas shumë, ti... Kalojnë, Albios, kalojnë krejt. Përshat, anë po dalë ka erë për vetë, ose... Kështu nuk jam po... Hiq, mos tani, në kur je mërzitëshem, kur je diçka, hadhe të jaroni, edhe në kofë shanë gjumë, qëmë për gjumit, rrim, folim, bojmë derte, po. Për atë punë, mos e ki asë një pikë problem, hiq. Kalojnë, po, shka me pare, kry njeri punë. Po, dhe që më konë shnash, se thoi. Po, dhe shnash, që e. Me pas shnetën njeri, se kërse ka shnetën, kërse krymë punë asë pari, atëherë të tëpta. Po, ajo, normal. E mos tani që është i shdete. Për atë punë, ata e... Ja bën i dertin, po... Se krym. Më në shabë me rata me pagu atje e bën për... Kryen bre burri dhe të dhe kjo kryen, krejt e bën me rata, ta bojnë ata jashtë me rata, edhe kryet punë në burë. Ti s'ki me nejtu 5 vjetë. Jo, jo. Edhe një muje gjysi jemi këtu edhe... Kush është ma i fort të letë e fitën, po, jas gati më dorën edhe të nga tjeta. Po. Me rëndësi është jena në gjoftë, me kalu mirë, po, edhe ja, jashtë me pas një më taku, spa me folë, me maj kontakt. Po. Pse jo, që kjo është? Qa jo dhe po. Aj që dim veç pak, qa jo fitimi ma i madhi. Po dhe bili ma pas miqësi. Qa jo? Se jo të ashtë i porrim që të po përlohen, po prishëm, po kur dalim jashtë, kur gjë heqë. Mi a pas i natë i ati që ajë që e fitën banesën, jo. I natës bëm mi a pas ati në allo i koftë. I kom thanë, bili, për mund... Mi a zgat dorën ati, bravo i koftë. Dhe dinë edhe grejki... E për shka do kërshnikin, të kërshnikin e ki dherë në qelën. Edhe në gjumë kofësha, veç vjenën prej ka të vzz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 
Prenim vetër mërzitshëm. Po. Hajde qëm, sikur vlavt, sikur vlavt me qu, edhe vim që tua dalim jashtë, folim, mos e kia problem hiç. Po. Ti shkesh mos gjen. Ti, ty t'kemi këtu si sugar. Po. Ti je më i lazrumi këtu. Lent, jo. Ti je më i lazrumi, ti je më i lazrumi, ti... Ti na ke qëllu në familje më i lazrumi. Po. E për teje do të me dëru shumë. Shumë. Albios. Veç vazhdo të rrugës drejt. Edhe për krajën tem kime pas gjithmonë. Amen. Po që ashtu dhëtë familjes teme. Shnash. Hajtë për qovë dusë t'ikët. Amin qoshëm. Për qohim na mirë, na tonë po e mirë. Amen, vetëm shnash më kënë. Po, qajo. Qajo është të na vimë bre burri dhe. Kur është njeta të na tjonë. Ton kemi në mërzi, ton kemi të ullu. Da është alë mëngjes, po e pash që ishi zonë të leshtë është. Heç, mëse ki problem, Albios edhe në gjumë kofësha, kur si e mirë, s'ki me konë me full, mu më ki 24 orë online, veç hajde prekem si vlamë tërë. Edhe qona, mës të anin qoshi. Shumë. Jo, jo, ujë është. Shtotë. A, po, që e krejve? Aje ka bjenë. Bosh në ki. Po mënaj me kila. Ketëm. Po. Have you seen?